artista, pra një producent edhe një djal artist që vjen nga Durrësi, nga lagja 18 e Durrësit, që është Merri dhe Andrea. Përshëndetje, përshëndetje, çuna mirëserdhë në Big Dream Entertainment. Merri është një djal 16 vjeçar që sapo e ka nis. Nuk ka shumë kohë që merret me pop, me rap, jo rrymë strike. I was only ten rrugve jom si me zhuk. Tash për kujto ju në t'ko jom gëm bruk. Bështet nga askushet dhe n'gjok s'kam pas tut. Undjeja i vetëm s'undjeja i plot. Po jeta so një cikun filma. Me dhimbje n'urita u binda. Turite t'u mësu me potripa. Me ta fut sot mune dhe gjinja. Nga cilat artistat qëtar juve do kishit dëshirë do më thënë ose një bashkëpunim ose që ju pëlqeni? Bashkëpunim. Leta kapi me Merrin. Bashkëpunim. Gjithë artistët shqiptar janë të mirë. Kush ka talent, është aty ku është sot. Me gjithë duke pake të pako, jam duke u silun ma halë bro. Gjushi vogël edhe ta shkangu. Bang, bang. Gjushi vogël allo silën më në qytet. Ju zdini kërzen për po gjenju, po folni, po higri, po vjen edhe të vret.